Kam u peshu se sa kilogram është sot. Shihet se i ka 88 kilogram. Hajde, shujem. Shihet që i ka 79 kg e 400 gram. Për... Përshëndetje klient të dashur, sot e kena lumën. Kam u peshu se sa kilogram është sot. Shihet se i ka 88 kilogram. Lumja kam ja fillu me përdor mjoltën Slim Stick, një mjolt shumë të kërkuar nga klientët tanë. Mjolta është shumë efektive, përdoret 30 ditë radhazi, nga një filter në mëngjes ose në drekë. Pas një muaji përdorim, Lumja ka me ardhë përsëri në lokalin Lejla Shop, edhe ka, ka mu peshu, ka me kqyrë se sa rezultate ka pas nga mjolta Slim Stick. Shihemi pas një muaji. Sot kam ardhë në dyqanin Lejla Shop përsëri, se kam qenë para një muje, kom marrë mjoltën Slim Stick, edhe tash kom humbë kilogram, tash du me ju tregu të gjithë klienta sa kilogram kom humbë. Hajde, shujem. Shihet që i ka 79 kg e 400 gram, para një muaji i ka pas 88 kg. Këtu shihet që gati 9 kg i ka hup me mjoltën Slim Stick. Sot pi marr edhe këto tri paketime edhe për shoqet e mia, edhe ja u rekomandoj të gjithave mi marr se ja vlen.